din ti për varrezat masive? Çka din kush i ka gjetë? Kallzo majt. Unë e di ma shumë se ti për Po, po, fol. Kallzo, fol. S'do go tema. Jo, jo, fol që tash, fol. Kush, kush i ka gjetë që 20 vjet? Kush i ka gjetë që 20 vjet? Pse s'i kanë gjetë? Blerim Isufi. Ose ti për këtë temë, po rrëmës në këtë temë. Po thuj, a mos ti pe din. Thuj mos je din. Rrëmës fol Po pse s'po fol? Blerim Isufi ka Po ti fol more, kanali shpa. Ne pra kallzon. Mos hin tema ku s'ki haber. Po jo, jo, a ki ti haber, kallzon, haj. Po e di unë, unë e di po Po s'po du me s'e din. Prokuroria. Ti s'e din. Prokuroria e ka gjetë. Su tema. Jo, Ti nuk e din. Po jo, bro, Prokuroria speciale. Ti nuk e din. Prokuroria Jo, speciale. shpa, ai nuk e din, nuk e din se me ditë fol. Arrestu të dyshuar. Nuk e din ti. S'ka lidhje qeveria me Po thuj ma, që? me gjetjen e varrezave. Qëre, mos sulmo, a di çka mos po shkon personale se s'u e shtyn me mu hiç. Larg e kon, larg e kon ti me informata për këtë sene. Jo, jo, shumë larg. S'është Alo, ashtu. si e sot, kërkosi. Jo, ani de, po, Alo, larg ai e, trego ka pra ti. Mos vetë Po pse s'po tregon? Pse s'po tregon? Besnik Tahiri, Jo, be, mos hin personale, jo, se s'u e Jo, shtyn hiç. personale zina, po nuk i merr vesh të sene, po them. Jo, Unë po të më ndrojt, rri mos hin tema se s'di. Po ti a e din qito? Po ndalu, po, se gazetari jemi, kemi informacion e dim, o zoti kush. Jo, be, në të kallzon. Nga 5000. Po se se ka zgjidh. Me ofendu. Po e lidh. Nuk është normale me u Nuk vra. jo ofendim, po nuk e di. Jo, jo. Fati nuk Shka kuptimi din nuk ti, ke o, informacion. Ta dëgjojmë Besnik Tahirin, ju lutem. Po nuk i ka haber me si temat e profesor. Ta dëgjojmë, ta dëgjojmë zërin ju lutem. Ju drejtohem nga Kuvendi i Kosovës.